parashikues, ju përshëndes nga autor. Sot studioja është vendosur një mjedis tjetër, sepse gjeografia e emisionit ton tashmë i ka kaluar kufit e qytetit, jo vetëm me emra brenda dheut, por edhe jashtë ti. I ftuari që kemi sot ka lindur në Bajramcur më 1958, a i njëtë si poet, romancier dhe diplomat bashkohor. Është autori për mbledhjeve të ndryshme poetike si Motive të gëzuara, Fytyrburi, Përmbledhje me ese dhe studime, redaktori revistave të ndryshme, romaneve si Verë pa kthim, Gjinkallat e vapës, Një sagë e vogël e të tjerë, me të cilat është laureuar me shumë çmime. Me ne në studio sot zoti Besnik Mustafaj. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve sepse jemi takuar kështu në një qytet neutral, më duket sikur i kemi bërë si këto takimet sportive ku ne pranohemi në fusha. Megjithatë, së pari dëshiroj t'ju pyes për atmosferën e letërsisë shqiptare sot. Është një atmosferë e përshtatshme apo është e vështirë të bësh letërsi në Shqipëri? Liria është gjithmonë shërbim të letërsisë. Mm-hmm. Ne jemi një shoqëri e lirë, jemi një vend i lirë, pra shkrimtari jeton në një shoqëri të lirë dhe liria është jetike për letërsinë. Në këtë kuptim, ne jetojmë një atmosferë të favorshme për shkrimin, të favorshme për leximin, të favorshme për botimin, sepse liria është gjithçka. Por në parën aspektet praktike, mm-hmm. pastaj është një periudhë e vështirë, sepse tranzicioni ka krijuar në një shpërqendrim të vëmendjes opinionit publik ndaj letërsisë. Një letërsi që nuk lexohet pse duhet bërë, lexohet shumë pak. E dyta, nevojat ekonomike bëjnë që shkrimtarët nuk kanë mundësi të kushtohen realisht shkrimit, sepse duhet të jetojnë, kanë familje si gjithë njerëzit e tjerë, nuk ushqehen me ajër as shkrimtarët. Përsëri, kjo është në disfavor të shkrimit, sepse duhet t'i kushtosh, duhet t'i kushtosh shumë që të kesh një letërsi të mirë. Dhe e treta mund të thuhet që ne kemi një shoqëri ende shumë të politizuar. Çka do të thotë se letërsia në hierarkin e vlerësimit vjen shumë më poshtë se politika, çka nuk është motivuese as për shkrimtarët për të shkruar, as për librarët për të bërë propagandë librit, por as për bibliotekat, sepse i jepen shumë pak fonde biblioteka. Ne duhet vetëm ajo që duhet ta bën, që mund ta bëj lehtësisht qeveria dhe autoritetet e pushtetit vendor është caktimi disa fondeve të konsiderueshme, sepse pak lek bëjnë shumë vend nëpër bibliotekat e qyteteve. Megjithatë, unë mendoj që në çdo kohë ka qenë e vështirë të bëj letërsi, dhe letërsi e mirë. Kam parasysh Konicën këtu kur thoshte që mirë se po shkruajnë, po kush na lexon? Dhe lexuesi shqiptar për irtës së vërtetës është shumë larg letërsisë. Ju si keni marrëdhënie me lexuesin tuaj? Po unë kam lexuesit të rregull. Unë kam mirë mirë besoj, domethënë në përgjithësi librat e mi merren nga kërkohen dhe lexohen. Por unë kam disa faktorë që e ndihmojnë shkrimtarin Besnik Mustafaj. E para është u bën 40 vjet që shkruaj. Dashje pa dashje kam kriju lexuesin tim, domethënë kam kriju atë klubin e lexuesve të Besnik Mustafaj, po duke u shprehur në mënyrë simbolike dhe me pak humor. E dyta, e thot Nazim Hikmet, një poet shumë i madh turk që unë kam përkthyer në Shqip, thot se një marrja me politik e tij, ai është marrë me politik, gjithashtu ka bë burg politik, por ai thot që marrja me politik gjithsesi më ka shtu lexuesit. Pra edhe mua, sepse ka shtu kuriozitetin, edhe mua marrja me politik më ka shtu kuriozitetin e lexuesve lidhur me personalitetin tim, i cili nuk shprehet në fjalimet që kam bajtë si politikan, shprehet në poezitë, në romanet, në eset që kam shkruar. Pra, vëmendja që kam fituar si politikan e shpërblen në disa raste, e shpërblen shkrimtarin, sepse politikanin ja ka marrë kohën shkrimtarit, paktën i kthen këtë shpërblim duke ngjallur një kuriozitet që shuhet si kuriozitet përmes leximit të librave të mi. A keni shkruar në dy kohë të ndryshme? Ku e mendoni se u përshfaqët tërësisht?
Po ne e fillon këtë bisedë me rëndësinë e lirisë në jetën e shkrimtarit. Unë besoj se, dhe jo vetëm unë, po gjithë Brezim, mua më gjeti 30 vjeç, 32 vjeç eksaktësisht rënja e diktaturës, pra më gjeti me një vepër të filluar në më përpara dhe që po realizohej në këtë kohën e lirisë. Pra në këtë kuptim, unë besoj se jam realizuar plotësisht në lirisë, si çdo shkrimtar i vërtet i madh, dhe jam realizuar në liri edhe për arsyen se pas 30 vjeç fillon në piqe shkrimtari sa të mund të shkruaj romane, të shkruaj, do të thënë, vjen edhe pjekuria e tij dhe mu pjekuria ime si shkrimtar më gjeti 30 vjeç, kjo është mirë. Megjithatë, ne kemi pasur shkrimtar shumë të mirë që kanë shkruar në presion. Kadareja për shemb. Unë nuk e mohoj këtë gjë, do të thënë, shkrimtarët e mëdhenj e gjejnë hapësirë. Domethënë, ne kemi shkrimtar shumë të mëdhenj që kanë shkruar në situata të mungesës lirisë. Po të kemi një pjesë e mirë e veprës së Mitrush Kutelit është bërë në pas 45-s, kur ai ka kalu edhe burgun, edhe privacionet e mëdha, domethënë. Megjithatë ka arritë të shkruaj kryevepra letrare pas 45, pra në këtë klimën e represionit. Është vepra e Petro Markos që thatë ju, qyteti i fundit është shkruar 10-15 vjetë për para generalit, por është një vepër po aqë e bukur, do të thosha unë. Dhe pastaj, po të pojmë letërsi, listën bëhet shumë e madhe, sepse Sabri Godo sigurisht që në lojnë e letërsis ti, por është dritërojnë, mos harrojnë, gjithashtu një shkrimtar shumë i madhe, dhe ka shumë poet, pastaj shumë më tepër poet, dhe është gjithë brezi i shkrimtarve, të brezi po që i Midismeje dhe Ismailit, brezi po që është Gjevaj Spahiut, i Bardhyl Londos, i Zia Qeles, Visarin e që i më shumë të brezi imun. Pra gjithë to kanë bërë, ne kemi një antologi shumë të pasur, një bibliotek shumë të pasur të letërsis Shqipe, të shkruar para 90. Të emrave shumë të shkruar të letërsis Shqipe. A është stili në një farë mënyre identiteti i shkrimtarit? Ju si kujdeseni për stilin tuaj. E kam fjalën që nga zgjedhja e detajeve e deri tek gjuha e romaneve tuaja e veprës tuaj në tërësi. Aristoteli para 2400 vjeç thotë stili është jamun. Dhe ku duke thënë stili jamun do të thotë stili është autori. Pra në këtë kuptim sigurisht që stili jamun, sepse është një përcaktim i Aristotelit që nuk është përgjinjështruar, nuk është hedhur dot poshtë gjatë 2400 vjetëve që bëhet letërsi. Këtë gjë ai e thotë te vepra e parë që teorizon estetikën, që është estetika e Aristotelit. Pastaj nuk mund të ketë një përgjigje, unë të paktë, nuk jam në gjendje të jap një përgjigje racionale si zgjedh detajet për stilin. Këto vijnë, do të thënë, kjo është ajo që quhet pjesa misterioze, që quhet frymëzim. Është pjesa misterioze, pa shpjeguarshme e procesit të shkrimtarit. Pse në një moment caktuar, them, ai uli syt, do të thënë, uli sa ashtu vjen ajo fraza. Ashtu vjen fraza e shkrimit së brendshmi. Ju kujtojnë shkrimet e para me që jemi këtu? Dhe, në fakt, shkrimet e para jam e sigur që ju kujtojnë, por ndjesia që ju kanë lënë të shkrime, ka merdur pas një dashurie, pas një inati, pas një gjëndje të brendshme. Unë e kam thënë edhe herë të tjera, pëse unë kam fillu të shkruj poezi në gjimnaz, nuk kam fillu më herët në kuptimin, pasioni im para, më para ishte piktura, vizatimi e këto. Dhe si gjithë adoleshentët, edhe unë kam fillu të shkruj poezi për t'i pëlqy një vajze, do të thotë nuk kam shkruj poezi me idenë t'i pëlqej partis, as t'i pëlqej Shqipëris. As shoku të ngusht, do të thotë t'i pëlqej një vajze. Ajo vajza hyri dhe doli nga jeta ime, poezia mbeti, shqyrë zotit që mbeti kjo të faktën. Samir? Po. Sepse po t'i këtë dhe vajza, do këshim gjelur pa gjithë. Po t'i këtë dhe poezia. Sot është krijuar një mendim, se letërsia Shqipe, po njëhet shumë pak jashtë kufive, ose nuk njëhet as pak. Në fakti që ju jeni vlerësuar edhe me çmime, jashtë atë dhe fakti që përkthehen njerëz si ju, si Kongoli, si Kadareja, tregon të kundërtën. Por, sa njëhet në kuptimin e promovimit të duhur, kur them që duhet të përkthehen, faktikisht unë personalisht që të mund
kam përmbajtur brenda vetes idenë që nuk përkthehet thjesht vetëm romani, po përkthehet kultura. Dhe kjo është shumë e vështirë, besoj. Romani e ka brenda gjithë esencën, si thosh, identitare, gjithmonë, sepse ka mundësi të shprehjes romani gjitha këtyre. Ne kemi të përkthyer jashtë shumë më pak letërsi nga çka vlera letërsia shqipe. Kjo ka arsyet e veta që lidhen edhe me mungesën e përkthyesve, po edhe me atë lloj vëmendje që ka përgjithsisht ndaj letërsisë amerikane dhe pastaj çambetet për letërsitë e tjera, por vendi që ka Ismail Kadare sot në letërsinë botërore, në vëmendje në opinionin letrar botëror, është shumë i rëndësishëm për gjithë letërsinë shqipe, domethënë. Po, mendoj që po. Është kostoja e popujve të vegjël nga një herë. Po, është, sepse nuk ka njohës të Shqipës të mirë që të përkthejnë, nuk ka kuriozitet tek të tjertë ndaj popujve të vegjël, bashkohen shumë faktorë, gjë që e bënë, gjë i vogli mbetet i vogël. Ndërsa, tek poezia, unë mendoj që një faktor është edhe vështirësia e përkthimit të poezisë. Unë thash, jo vetëm, sigurisht që vështirësia është e para, pastaj e dyta vjen se ka dhe pak përkthyes, ka shumë pak njohës të letërsisë. Një pjesë e librave të mia janë përkthyer nga frëngjishtja ose nga italishtja në gjuhë të tjera. Një pjesë e madhe e veprës Ismailit është përkthyer nga frëngjishtja në gjuhë të tjera. Pse? Sepse nuk ka njohës të shqipes. E me gjitha të në shqiptarët nuk mbetemi shumë dashamirës ndaj letërsisë dhe shkrimeve letërare në përgjithësi. Nuk është krejt e vërtet, sa që thoni ju, por ka diçka dë vërtet në këte. Ne kemi një qëndrim nërvetësus ndaj kulturës. Dhe ndaj artit në përgjithësi. Dhe kultura, artit, gjitha bashku. Ne ndikojemi shumë shpejt nga politika, mund të marrë në kuptimin që dy shqiptarë marrin shpejt zjarë nga politika, sësa nga një vepër arti e bukur, qoftë edhe një mund do e realizuar në një mund të përkryer. Kjo është absolutisht e vërtet. Por është çështje e nivelit mesatar të kulturës që ka shoqëria jonë. Shoqëria jonë ka një nivel jo të kënaqshëm kulturor në mesatarën e vetë, nuk flasë për individet. E kuptoj. Ka një ko reale dhe një ko artistike. Por gjithë një konteksti socio-historik e ka kushtizuar shkrimtarin, autorin, krijuesin. Mendoni se është një obligim që kemi ndaj kohës? Koha është e vetmja gjë që nuk kthehet mbrapsht. Do thotë obligimin e kemi për ta mbushur kohën në maksimum. Në koha e humbur është një kohë që nuk fitohet dot. Prusti e ka një cikël të madh romanesk në kërkim të kohës humbur dhe ka dështuar, nuk e ka gjetë kohën e humbur. Ne shqiptarët i bijem shpesh daulleve prej letra? Ne shqiptarët i bijem daulleve prej letre, sepse edhe aty është krejt metafora, sepse daullja prej letre është në fakt simboli i bujës madhe dhe jo afat gjatë. Sa bujrat më dha bëjmë ne dhe që mbarojnë aty në një kohë shkurtër, është një metaforë që unë e kam vënë në titull të romanit pikrisht për të treguar se ne jemi shumë më spontan, shumë më drejtë shkurtër se sa çështë e nevojshme të jemi. Ne duhet ishim më drejtë gjatë. Ndoshta prandaj dështojmë ne në shoqërinë shqiptare, sepse nuk bëjmë plane apo gjata. Ne bëjmë sot për sot. Po ne jemi, unë në disa gjuhë që njohë dhe në leximet e mia të pafundme, nuk gjej askund proverbin më mirë një vezë sot se një pulmot. Do më thënë, fakti që ne duhet të kënaqemi me një vezë sot dhe atë vezë të mos e bëjmë pul në kuptimin të ashtojmë të kemi, të regon se ne kënaqemi në mënyrë imediate, përfitimin imediat dhe me pak, si do mos, ullë shumë kërkesat tona. Pa tjetër. Në cila gjëra është mirë të mos e të proj njëri ju, në kuptimin se sa të vështire kemi ne të gjej masën? Shko, unë jam nga natyra njerëzore, jam i një loj këshile biblike që është që nga mesjeta e hershme, që thotë mos u gëzo i gëzuar, mos u hidhro i hidhruar. Pra, temperimi, matja e mbajtja e ruetja nga teprimi është gjithmonë shumë i dobishëm për njëri unë. Unë besoj se kemi shumë gjëra ku ne duhet
Ta Kur të lapim në Isidas, më që më përmendët kur thoshte një kohë për të qeshur, një kohë për të qartë. Po. Një kohë për të kënduar, një kohë për të vajtuar. Por ne i përzijm kohës. I përzijm. Por nuk është dramatike, do më thënë, jo, gjithë problemi është që të mos e humbim mendjen. Mm-hmm. Mirko Kovac, jo, në fakt e kishtë është vlerësuar si vertikalja morale e Balkanit. Mm. Ai ka shkruar një lutje për intelektualët, të cilin e mbyll me fjalët, të lutem o Zot, për këta të gjohë, shkaktar të fatkeqësisë së tyre. Çvendse intelektuali shqiptar sot. Jo vetëm përballë elitave politike, po dhe përballë shoqërisë, sa kuptohet ai? Nuk ze vendin për cilin ka nevojë shoqëria. Besoj se historia jonë në 30 vjetë të fundit ka qenë një histori e tillë që e ka zhvlerësu intelektualin. Elita politike që bëri ngjarjet e dhjetorit dhe që solli ndryshimet historike në Shqipëri, ishte një elit intelektuale. Ishin profesorë universiteti, ishin shkrimtarë, ne në parlament në parë 91-shin kemi qenë 24 shkrimtarë deputet, klasë në 91-shin. Mirë po, një pjesë e madhe kësaj elite zbuloi shijen e pushtetit, lezetin e pushtetit dhe nuk u kthye më tek aktiviteti intelektual në mënyrë që ta ruante prestigjin e elitës intelektuale. Madje me një lloj xhelozie e luftoi elitën intelektuale sepse ishte si kanë qenë të konvertuarit, që jeni çert ishin më të tmerrshit se ishin krishterë të konvertuar dhe ishin më të pamëshirshmit. Dhe intelektualt politik, duke mos qenë në zanafill intelektual politik, po intelektual të pastër, në universitare të kësaj natyre, bën jo dashamirës ndaj intelektualve, elitës intelektuale. Dhe kjo elit intelektuale, zëvëndësimi saj nuk u bën në mënyrë normale, vlerësimi saj në shoqërinë nuk u bën në mënyrë normale, u bën në mënyrë kaotike, pasaj edhe emigracioni që një pjesë e madhe intelektualve ikën në emigracion gjatë viteve 90, viteve 2000 dhe vazhdon. Gjithë kjo e ka varfruar ndikimin që duhet kishte elita intelektuale, por e ka varfruar edhe vlerësimin që duhet kishte opinioni publik për elitën intelektuale. Kështu mendoj unë. Dhe kështu është në fakt. Të lexosh qenjen tënde sot, domethënë të rish një moment dhe të lexosh veten. Është në fakt reagim instinktiv apo është një vëzhgim i ëllësishëm i vetes për ta parë atë në raport me ndryshimet që kanë ndodhur në botë? Mos harrojmë se po shkojmë drejt grimcave të zjuara. Tani, vëzhgimi vetvetes mu më duket një punë e vështirë shumë, dhe ne kemi qenë që të cinikët e Athinës antike, ku Diogeni i bënte thirrje njeriut një vetvete. Pra, në këtë kuptim, njohja vetes është një proces i nxitur nga njerëzit më të mençur të njerëzimit dhe i paralizuar plotësisht deri sepse njohjes vetvetes i përmendet i kundërvihet egoja, i kundërvihet përkthelja që e unit dhe kjo është një pjesë e pafuqisë njeriu të besoj unë fakti që nuk arrin ta njohë veten sa duhet, sepse nëse do të mund të njihte veten sa duhet, do njihte mundësitë e veta shumë të mëdha, të cilat shkojnë përpara përmes vet korrigjimit. Mm-hmm. Mendoni se njeriu është faktori vendimtar për të jetuar fatin e vet? Po, sigurisht. Do të thënë, ne kemi edhe në Bibël thuhet, ndihmo veten të të ndihmoj Zoti, pra në këtë kuptim un jam një njeri që besoj se në qendër të energjisë kreative është vetë njeriu, domethënë nuk besoj tek dhuntit mistike, misticiste, domethënë kështu. E me gjitha të me temi fatin kafe për plokës. Po, baje kur të vjenë. Këtë gjitha rrethanat kanë ndikim të madhë. Por,
njeriu është po si shtyu përpara. Por ju gjërat janë rastësore? Do të ishte një diskutim shumë i gjatë dhe i ka, por Shakespeare thot rasti është mbreti i suksesit, por nuk thot që është gjithë suksesi, është mbreti. Të rasti një bashkimi disa rrethanave shpesh njeriu mund t'i krijoj mundësinë të tregoj veten. Filozofia është misioni shkrimtarëve? Jo. Nuk është. Jo, hiç nuk është, nuk është. Filozofia është një ndihmëse e shkrimtarëve, por jo misioni i tyre. Shkrimtari i madh në fund fund tregon një histori. Do të thënë dhe i nuk jep mendime mbi historinë. Do të thënë që do të bëj filozofi. Keni raportet filozofike me kohën, me hapësirën, me vdekjen? Po i kam paqësore, i kam paqësore, do të thënë marrëdhëniet me kohën i kam ndoshta më të koklaviturat, sepse kam një lloj ankthi mbi kohën e pamjaftueshme që kam përpara për shkruar gjithë gjërat që do të doja, që kam në përfletore. Marrëdhëniet me vdekjen i kam përgjithsisht, un jam një epikurian që thot se kur jam un nuk është vdekja, kur vdekja, vdekja nuk jam un, pra nuk kam asnjë frikë nga vdekja. Pjesa tjetër janë të menaxhueshme. Hapësirën patjetër që e menaxhojmë. Si është një ditë e juaja? Ju bëj këtë pyetje sepse jo sepse rëndom ju bëhet të gjitha, por sepse dua të di, gjeni mundësi për të lexuar pas gjithë atij aktiviteti që ju shkruani, keni të përditshme tuaj? Unë lexoj çdo ditë, sepse unë ditën e filloj me shkrim, që punoj normalisht midis 8 e 8 e gjysmë, unë ulem në tavolinë punës deri në 11, pastaj pjesën tjetër nga 11 deri në 5 mbasdite, unë e kam plirë dhe një pjesë e madhe e kohës i kushtohet leximit. Po ashtu, unë shkruaj në orën 9 darkës, përgjithsisht mbas darkës, ulem përsëri në tavolinë të shkrimit dhe darkat në familje nuk janë të gjata, se janë pa mondanitet, unë jetoj vetëm me gruan time, kështu që në përfundimi i darkës pra më bën të mundur që në orën 9 unë tulem, shkruaj dhe kur nuk ecën puna, përsëri mbrëmjen shumë vonë e mbyll me lexim. Unë nuk e kuptoj ditën time pa lexuar. Pa lexuar. Ja. Si zgjidhni leximet tuaja tashmë pas kaq kohë, pas kaq përvoje të akumuluar? Tani unë jam në një moshë që konsulentët e mi janë, si thua, artikujt në shtypin botëror që bëhen për libra caktuar. Unë përgjithsisht ose lexoj autor shqiptar që për cilë dëgjoj të flitë, lexoj shumë autor të rinjë sepse përpiqem ta kuptoj ku po shkon letërsia shqipe, ose autor të më të famshëm botëror që i lexoj edhe në gjuhë tuaja. Dhe ti pse e bëra këtë pyetje, sepse duke pasur një bum botimesh, duhet ta pranoj. Këto vite të orientimi lexuesit është. Prandaj lexuesi nuk di këtë zgjedh, nuk di më të mirën, sepse nuk ke gjithë kohën e botës që të lexosh çdo gjë që del në tregë. Është shumë e drejtë kjo dhe kjo nxjerr në pah absolutisht nevojën e kritikës. Ne jemi vetmi vend edhe në Ballkan që kemi një kritikë letrare ose inekzistente ose të korruptuar. Që bën shkrime. E pranojmë kritikën një herë, pastaj të lëmë këtë problem. Po kritika nuk do të thotë vetëm me çav, recenzionet janë pozitive, po të paktën ne kemi këtu njerëz, profesorë universiteti që unë i njoh, të cilët shkruajnë ose pa e lexuar librin ose për miqësi, shkruajn për miqësi, pra këtë quajmë kritik korruptuar. Qok e thani ju më mirë se unë. Është mungesa e kësaj kritike, dhe është një moment që nuk di ku ta kërkosh. S'ka. Sepse ose do të jenë, nuk e di, instanca të Ministrisë së Kulturës, nuk i ka shteti ndonjë. Ose duhet të jetë pjesë e botës akademike shqiptare. Kritikët letrarë nuk janë do e mos akademik, por janë sigurisht mësimdhënës, por janë kryesisht gazetarë, po duhet të jenë gazetarë me integritet. Njësoj si që është një gazetarë me integritet që bënë investigime për krimin e organizuar, duhet jetë dhe një që në mënyrë që shkruan për letërsinë, ose për teatrin, ose për pikturën. Pra në mënyrë që kur ai të flasë, unë dhe ju, ta besojmë dhe të shkojmë ta lexojmë atë libër, të shkojmë ndjekim atë spektakël. Kjo nuk ndodh shumë. Kjo ndodh shumë raste shumë të rada në letërsinë shqipe. Është vërtet që liria po? Është vërtet që liria është e drejta për të thënë njerëzve atë që nuk duan të dëgjojnë? Po.
Do më thënë, liria nuk është një e drejtë për të predikuar. E liria është një e drejtë për të shprehur çfarë mendon ti. Me rregullat e veta, domethënë. Por në mënyrë që të mos bëhesh i dëmshëm me lirinë tënde, të bëhesh i dëmshëm për lirinë e tjerëve. Por liria është mundësia e lulëzimit të individit dhe bashkësia e individëve të lulëzuar bën një shoqëri të lulëzuar. Pak për planet tuaja në sirtar, sepse parim dhe fundit. Nuk kam shumë planet në sirtar në kuptimin që kam përfundu një roman që do botohet si vjetë dhe tani po punoj për librin tjetë. Për librin tjet. E radhës. Po. Dhe kush e di, sa libra që keni... Kam subjekte shumë, subjekte, po të shkruar atë mbaruar nuk kam shumë. Unë uroj qitë kohën e botës që t'i realizoni këto subjekte. Falemderit. Sepse do t'ishte në nderin tonë të lexonin libra si një sagë e vogël apo Daudhja prej letre e të tjera e të tjera. Falemderit juve. Kënaqësi që u pata. Falemderit juve. Ju falenderoj. Ju uroj shëndet, jetë gjatë dhe krimtari të mbarë. Miq, ju falenderoj për vëmendjen. Ishim me autor. Bashk shihemi javën e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshin.